Do ju tregoj se si e kryej atë punën me nënën time dhe ja kënaqi zogun deri sa ajo rënkon me të madhe dhe me lutet që të ndaloj. Unë jam një djalë 18 vjeçar dhe kur ishën e moshën 14 vjeçare, një natë ndërsa po flija, për herë të parë pash një ëndër shumë të nxehtë dhe u derdha tek breket e mia. E kuptova që në moshën 14 vjeçare isha bërë një burrë. Kështu të pakten, mendoja unë. Avash, fillova që të shoh edhe filma apo video në internet duke kryer atë punën që të mësoja edhe unë se si bëhej ajo punën e shtratë. Gjersa shihja video, edhe e tundja këtë shkopin tim me dorë derisa derdhësha. Këtë gjë e bëja gati çdo ditë. Brenda një viti, kur isha në moshën 15 vjeçare, ky shkopi im kishte filluar që të rritet më shumë se sa normalja. Sa herë që më ngrihej në shtëpi me zjarria që të mbuloja nga familja ime. Me vinte të turp që të më shihnin, ashtu me atë shkopin e ngritur e sidomos me vinte shumë turp nga nëna ime. Një ditë ndërsa po shihnim një film të gjithë së bashku dhe kishte një skenë shumë të nxehtë, mua ky shkopi im mu ngrit aq shumë dhe mu bë si dru, sa që mu desh që të shkoja tek banjoja për ta zbrazur këtë lëngun tim të bardhë e ta tundja me dorë. Atë ditë, nëna ime e hapi derën, me kapi në befasi, dërsa unë po e shkundja këtë shkopin tim me dorë dhe isha pikërisht në atë momentin duke u derdhur. Ai lëngu imi bardhë doli për para syve të nënës. Ajo me pa për një qast, me shikoj me një epsh shumë të madhë, dërsa edhe fërkoj buzët e saja duke me dhuruar edhe një busjeshje. Unë në atë kohë nuk e kuptova, nuk e dija që nëna po me shikonte dhe po fantazonte dhe kishte dëshirë që ta kryente atë punën pikërisht me mua. Me të vërtet që këtë shkopin e kam shumë të madhë, por nuk e dija që edhe nëna ime do e dëshironte këtë. Të dielën në darkë, ndërsa ishim të shtrirë, unë shkova në dhomën e gjumit për të fjetur, pasi që të nesërmen me duhet që të shkoja në shkollë, ndërsa edhe prindrit e mi shkuan që të flinin sepse në mëngjes do të shkonin në punë. Unë isha i shtrirë dhe nuk e kisha mendjen as pak aty. Vjen nëna ime fshehtas me fustanin e saj të natës dhe hyn tek dhoma ime. Nga dal ajo filloi që të me preki kofshet e mia dhe duart i zgjati deri tek ky shkopi im që filloi të më ngritej nga dal. Unë qohem ashtu duke mos ditur asgjë me këtë shkopin tim i cili me ishte ngritur dhe shoh atë me fustanin e saj që nuk ishte veshur as pak brek. Ajo po me fërkon të shkopin e madh të cili me ishte ngritur aq shumë. Unë i thash, nën, çfarë po bën kështu? Dërsa jo ma bën me gisht që të mos bëj zhurmë sepse do të zgjosh babain tënd. Me thot mua nëna ime, ti e djal i ri, me tha ajo, dhe duhet që të bëhesh burr nga një grua me eksperiencë si që jam unë, që di se si ta të përdori kë shkopin tin të madh që e ke. Me tha mua nëna ime, dërsa ma tha këtë gjë, ajo filloi edhe të me lepinte majën e shkopin tim, dërsa me shihte vazhdimisht me sytë e saj të bukur. Ishte kaq ngrohtë në gojën e saj. Ajo futi deri në gryk këtë shkopin tim, dërsa me gjuhën e saj mundohej që të lepinte edhe vezët e mia. Në një moment e hoqa shkopin nga goja e saj dhe duke e goditur në fytyrën e saj me shkopin tim, sepse ajo me thoshte që i pëlqen ashtu. Me tha që e ke shumë të madhë se sa baba i jot. Me ben që të ndihem grua vërtet ky shkopi jot. Dua që të me shklyesh fort. Me tha muaja ashtu, dërsa unë nuk dija as se çfarë të bëja. Në atë moment, ajo e ngriti fustanin e saj dhe ul pikërisht mbi ky shkopin tim. Zogu i saj ishte komplet i lagur, dhe në trup ajo po dridhej e tëra.
Ajo filloi pastaj që të lëviste shumë shpejt, dërsa me duart e saja fërkonte edhe gjokset e saja të varura dhe shumë të mëdhaja. Ashtu vazhdoi ajo për disa minuta, e pastaj ajo ul në katër këmb, ashtu si lopa, dhe me tha, tani ma fut shkopin tënd deri në fund. Mua po me vinte turp, por e kisha të pamundur që të ndaloja nga knajsia që po me jepte. Ja futat e gjithin, ndërsa jo, ma mori dorën time, ma nxori njërin gisht dhe filloj që ta lepinte në gojën e saj. Pasaj gishtin e futi aty në vithët e saja. Me tha, fërkoje pa kështu, sepse dua kështë shkopin tënd edhe nga mbrapa. Pas 5 minutave që po ja fusja deri në fund, me erdhi që të prishesha herën e parë. I thash në nuk mund të mbaj më, me duhet që të derdhem. Dërsa jo, me lutej vazhdimisht që unë të derdhesha në zogun e saj. Si do qoftë, unë nuk e bëra këtë gjë, me që e dija që pas pak, me duhet që ta fusja aty nga mbrapa në vithët e saja, thash me veti, herën e dytë do t'i derdhem aty nga mbrapa. Ajo e lepinte të gjithë këtë lëngun tim. Ashtu si që kisha nxjerr këtë shkopin tim nga zogu i saj i lagur, e lepinte dhe e lepinte dhe nuk e leshon të dot nga goja e saj e nxehtë. Por si do qoftë, ajo ishte e shtrirë dhe në sy me shikonte, sikur donte që të me kërkonte diçka. Unë nuk i kuptoja këto gjëra, prandaj ajo me tërhoqi prej duash, me hodhi mbi trupin e saj dhe kokën më vendosi aty mes gjokseve. Me tha, lepi këto gjokse ashtu si që ki lepir kur ishe me i vogël. Filova duke ja thithur gjokset nga dal, e pastaj edhe duke ja kafshuar. Ajo ma shtynte kokën poshtë, ndërsa unë mendoja që po kafshoja me shumë se shduhet, por ajo kishte tjetër qëllim, donte të ma fuste kokën time aty mes shaleve të saja. Duke arritur gjithnjë me poshtë, bërita pikërisht në fund të stomakut, e pastaj gjuha ime preku majën e zogut të saj. Rëshqit e gjuhen në lafshat e zogut tim, me tha mua në naime, dhe unë ashtu bëra. Atë shije nuk e kisha provuar asnjëherë, por nuk ishte keq. Ajo e kishte zogun mjaft mirë të ruar dhe i mbante edhe erë të mirë. Vazhdova ashtu duke lepir për disa minuta, e nga njëherë ja kafshoja edhe ato lafshat e zogut e saj, por ajo me tha që mos ta bëja një gjë të tillë, sepse po i shkaktoja dhimbje. Më thoshte futi gjuhën nëse mundej sa më shumë brenda zogut tim, por unë nuk arrija as që ta fusja as pak brenda, por si do qoftë, vetëm majën e ajo e bënte që të rënkonte. Pasi ajo u lag aty në buzët e mia, unë grita lartë sepse nuk mund të duroja atë lëngun që doli nga zogu i saj. Unë grita edhe një herë duke dashur që ta puthja, por ajo nuk me lejoj, thjesht ma mori këtë shkopin tim me dorë dhe futi përsëri në zogun e saj. Vazhdova unë duke e shtyrë deri në fund, dërsa ajo me thoshte që mos ja fusje të gjithin, me thoshte ndalo sepse ma shqyve zogun. Pas disa momenteve që ja bëra këtë punën përsëri tek zogu i saj, erdhi momenti i shumë pritur që ajo donte ta provonte edhe nga mbrapa. Ma mori shkopin ma tundi disa herë, kur e pa që shkopi i mu forcua e pozicionoi aty në vithët e saja. Me tha tani unë nuk mund ta shty më, por duhet që ti ta shtysh, ndërsa unë me duhet që të shtëngohem që të mos leshoj rënkimet e thella e të na ndëgjoj baba i yt. E kapo unë për beli, ky shkopi im porrinte pikërisht tek vrima vitheve të saja, ndërsa e shtyva vetëm pak koka e shkopit tim rëshqiti brenda. Ajo kafshonte buzën, ndoshta nga dhimbja e ndoshta nga knejsia. Në atë kohë nuk e dija këtë gjë, por me vrullin tim më të madh e shtyva të gjithin brenda, dërsa ajo shtrëngonte jastekun që po mbante duart në të. Kur ja futa brenda të gjithin, ajo e lëshoi frymen. E lëshoi një frymarrje të thellë që mua ajrin kemi lehtë me kënaqi shumë.
Nëse doni të ndëgjoni historinë deri në fund, bëjni video në like, a nëse doni të përfundoj historinë këtu, bëjni subscribe. Të gjithë ata që duan të ndëgjojnë historinë deri në fund, bëjni like videon.